Edhe sot, kur prezentohej strategia për menaxhimin e mbeturinave në Ferizaj, qytetarët e kësaj komune nuk patën interesim të marrin pjesë në debat publik. Megjithatë, zyrtarët e komunës dhe ndërmarrjes pastërtia e kryen obligimin ligjor. Këtë strategji e prezentuan para punëtorëve komunal dhe disa nxënësve të një klase të shkollës ekonomike. Kjo strategji, e cila parashë rregullimin e sistemit, menaxhimin e mbeturinave, koston e projekteve, si dhe qasjen në grumbullimin e bërlogut, planifikohet për 5 vitet e ardhshme. Drejtori ndërmarrjes pastërtia, Duka Gjinhetemi, tha se në këtë strategji kanë punuar njohës të kësaj fushë. Ky plan do tjetë një udhërrëfys për punën e ardhshme të edhe të kompanisë, po edhe të komunës, do më dhënë pjesës për shërbime publike. Unë jam i bindur dhe i sigur që plani do tjetë funksional, dhe gjitha ato të cilat jenë paraponë në këtë plan, do të realizohen. Mund të them që plani është pak so ambicios, mirë po bazuar në përkrahin që Gizi na i ka ofruar deri më tani, ne shpresojmë që plani do tjetë. Plani, dhe më thonë, përfshin komplet pjesën e menaxhimit mbeturinave, plani do të përfshin, dhe më thonë, pjesën e punës që do të bëhet në mbulimin e territorit të komunës e Ferizajt 100% deri në vitin 2019. Dhe janë të parapor hopa dhe më thonë se si do të bëhet kjo. Çështja e furnizimit të qytetarëve me kontenjer, të bizneseve, të institucioneve, dhe më thonë është një çështje e cila është parapor në këtë plan, të gjitha kostot dhe më thonë që duhet parashije në mënë njënë paraponë këtë plan, duhet po ashtu të them që është mështet nga një ekspert këtë plan që është marë një kohë të gjatë me qështjën e fushës mbeturinave, qështjën e caktimit të tarifave dhe këtyre kostove për cilat dhe më thonë është një piesë e posaqme e këti plani, dhe unë besoj që këtë plan do tjetë izbatushëm. Në zbatimin e kësaj strategjie beson edhe drejtoresha shërbimeve publike Mimoza Fazliu, e cila tregoi edhe për masat që do t'i marrë komuna për zbatueshmërinë e saj. Ky plan do të zbatohet, jemi në garën për mjedes me pastërtinë, veç një pjesë, një shumë, do thotë e mjeteve do të donë, që do të blim kamiona, do thotë me atë pjesë për pastërtinë. Për këtë vetë, do të ndohet një buxhet, do thotë, siç është i paraponë në plan, edhe besoj që do thotë do të realizohet ky plan si është më së miri. Planet po bëhen, po hartohen letra, pedina që do të mbrojtë ambientin, po çka kemi bërë komuna që mi angazhojnë inspektorat që me shqipu dhe masa, te ke fundit edhe i keni edhe një regulore, jo, që ju obligan për të bërë. Do të bashkunojna me inspektoriatin, do të gjithëherë do të kërkemi kërkesa në drejtori, na i adresojmë të inspektoriatit, do të është. Kemi, se që tha dhe drejtori në prezentim, e kemi edhe personin të ashtimire, do të zyrtarin që imet me menaxhimin e mbeturina, ku të gjitha kërkesat i adresan të inspektoriatit. Strategia për menaxhimin e mbeturinave që sot ishte në diskutim publik mori dritën jeshile që të prezentohet edhe para këshilltarëve komunal në njërën nga mbledhjet e ardhshme të kuvendit komunal.